نروح زونيا غازوترين ثانية كام ليرين كيف يعطي تنياح بروفيسور الترسبتوار دكتور أحمد داوود سيد مجاك ويلوس My dear friends, colleague and brother Enver Hoxha, Deputy Prime Minister of Republic of Kosovo. My dear colleague Hussein Matoshi, Director of the Albanology Institute in Pristina. Dear Naim Effendi, Trnova, great scholar of Kosovo, and Madam Ambassador, Minister. Zoti Minister, jak gjellar të ndëruar miqë, vlezër e motra, s'pare dua ti shpreh falëndrimet e mia të mëdha të gjithë atyre që më ftuan në Kosovë. Ata nuk më ftuan vetëm me letër, por më ftuan edhe me zemër. Dhe më duhet të them se njëra nga personalitetet udhëheqëse që më bëri këtë ftesë nga zemra e tij ishte miku im i dashur Enver Hoxhaj. Dhe i jam mirënjohës. Nuk e di se sa mesazhe kam marrë. Herë nga WhatsApp-i, herë në Viber, por gjithmonë më thoshte, të lutem, e janë në shtëpinë tënde. Po, vërtet është shtëpia ime. Prishtina është shtëpia ime, si Konja. Dhe ndonjëherë nuk vendos. Disa herë kisha planifikuar të vija, po më udhë shtashtyja. Tani e kuptoj se ka qenë vendimi bekuar i Zotit që do të vija këtu në jubileun e 10 pavarësisë së Kosovës, si dhe ta promovoj librin tim në të njëjtën kohë. Kjo është vërtet nderi i madh. Pra së gjithash dua të them se dua t'ju përgëzoj, t'ju uroj për 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Ende më kujtohet viti 2010, 17 shkurti, ajo ditë kur morëm mesazhin se Kosova shpalli pavarësinë. Unë isha kryekshiltar i kryeministit Erdogan aso kohë, dhe kur e morëm këtë lajmë, unë nxitova dhe i thash kryeministit Erdogan atëherë, i thash se na duhet jemi vendi i parë që ta njohim Kosovën. Kjo është detyra, borxhi që ynë që ja kemi historisë. Dhe pastaj ishte kuptohet nevoja e atij vlerësimit birokratik dhe disa protokolle, një farë protokolli që pret. Tham jo. Dhe e njohem me njëherë pavarësinë si vendi i parë që njohu Kosovën si vend të pavarur dhe Kosova do të jetë gjithmonë e pavarur. Si që përmendi kolegu imi ndërruar Enver Hoxhaj, pasaj u bëra ministër. Një nga udhëzimet e para që i dhash ambasadorve në gjithë Turqinë, e veçanërisht në Afrikë, ku hapnim ambasadat të reja, duke i thash se ju jeni njërë nga misionet tuaja të para është që të punoni për njohjen e Kosovës dhe në qoftë se vjen ndonjë pushtetas nga Kosova, presidenti, kryeministri, ministri i punëve të jashtme, do të veproni sikur ai të jetë president, kryeminist apo ministër i Turqisë. That was a generally Ky është udhëzim i përgjithshëm që u shpërndan të gjithëve, sepse aso kohë Kosova nuk kishte ambasada në shumë vende. Por kur vizitova ose kur prisja ndonjë ambasador të vendeve tjera në Turqi, ose kur i vizitoja vendet e tjera, njëra nga pyetjet e para që bëja ishte se po njohja e Kosovës nga ky vend? Pse bëm kështu? Jo, sepse kishim probleme me Serbin, kishim marrëdhënie shumë të mira dhe me Serbin. Mirë po, për neve, kjo ishte reagim historik, përgjigje historike, si dhe ishte edhe hap racional për stabilitetin e Ballkanit. Dhe njëkohësisht kuptohet si dikush që ka jetuar në Stamboll dhe në mahale që e quajmë ne të gjithë ishim të përzirë me shqiptarët. Njëra nga kunatet e mia është shqiptare, njëra nga miqtë e mi më të mirë është shqiptar. Tani ka disa njerëz që përpiqen ta bëjnë dallimin midis turqëve dhe shqiptarëve në bazë të disa tendencave të tua nacionaliste, po në fund të fundit
ekziston një që ka më shumë kosovarë që jetojnë në Turqi se sa në Kosovë, dhe ka më shumë shqiptarë që jetojnë në Turqi se sa në Shqipëri. Ky është fakt. Disa njerëz që kanë pra gjykime historike mund të përpiqen ta ndryshojnë atë fakt, ta ndrojnë atë fakt, mirë po ky është fakt për ne, çfarëdo që të ndodhë në Prishtinë apo në Prizren, është sikur ajo që ndodhë në Konya apo në Stamboll, sepse ka aqë shumë njerëz që i kanë zemrat në Prishtinë, që i kanë zemrat në Gjakov, apo në Prizren, apo në Gjilan, apo në Pej, mund të numërojë të gjitha qytetet e Kosovës si të Turqisë, sepse secili prej tyre është e kemi në zemër. Më kujtohet kur erdha në vitin 2005 për herë të parë në Kosovë me gruan time, me fëmijët e mi, aso kohë nuk më njehnin shumë. Isha këshilltar kryesor, kalova pushime të shkëlqyeshme gati për një javë këtu në Kosovë, vizitova të gjitha qytetet. Dhe shumë, të më thënë, dhe varrezat e dëshmorëve, të ademnjasharit, të gjitha vendeve, shikova se si jeton të popullë i Kosovës, dhe këtu më duhet do të ajo pika ku do të flasë për qytetet, po kjo lidhja historike është ka që natyrshme. Për shembull, ndonjëherë kur këtë libër e kam shkruar kur isha ministri i punëve të jashtme. Kisha bëja udhëtime të gjata në aeroplan, pasi takimeve nga diplomatët, kërkoja që të dilnin nga ajo dhoma e veçantë e aeroplanit dhe shkruaja, sepse për mua, si të gjithë kolegët e mi, profesorët, Elver Hoxha dhe Isen Matoshi, pa lexuar e pa shkruar, nuk mund të mbijetojmë ne. Për mua, edhe kur tash të rreshje nga kjo është libri i mi tretë, dhe tash përshkruaj një libër tjetër në anglisht dhe dy tjera në turqisht. Kjo është një lloj rehabilitimi, sepse për shkak të stresit të diplomatik dhe pse ju referova qyteteve, jo vetëm për shkak se më i dua qytetet, po sepse historia bazohet në qytete dhe qytet edhe bazohet në qytete. Pa e kuptuar këto nuk mund të kuptojmë e qyteteve, nuk mund të kuptojmë as fatet e popujt, kombeve dhe nuk mund të kuptojmë as fatin e njerëzimit. Kështu që një artikull i fundit përleshja qytetërimeve dhe pasaj shkruaj një kundër artikull dhe isha kundër përdorimit të përleshjes, përplasjes në kuadrë në kontekstin e qytetërimeve, se është përplasje interesash, jo përplasje qytetërimesh. Qytetërimet e vërteta nuk përplasen, qytetet përplasen, interesat po mund të përplasen. Por, dhe kjo teori atër umzor në vitin 1993, sepse pas fundit të historisë Krimit, pati pritej që do të kishte e paqes nga qytetërimi perëndimor, por kur dështoi ky në Bosnjë, atër edhe në Ballkan në përgjithësi, ata u përpoqën të gjenin një atë palen fajtore, dhe ajo pala fajtore ishte qytetërimi e jo shtetet. Gjithsesi, jo udhëheqësit që u bën përgjegjës, po u fajsuan qytetërimet. E jo, qytetet, në kuptimin e vërtet, janë vendet e rendit, të rregullit, të ndërveprimit kulturor dhe të ndërvarsisë ekonomike. Si mund të ndajmë kombet balkanike nga njëra tjetër, nga njëra tjetëri, njërë kur kemi kishat, xhamit, sinagogat, pra njëra tjetërës në për qytete, në përshekuj kanë qenë kështu. Dhe pa e kuptuar pejen, si mund ta kuptojmë me metaqifin, do t'ju a përmendë tri personalitetet të mëdha, në origjinë shqiptare, po që kanë pasë ndikim në historinë tonë të përbashkët, për shembull, ka u lejtë Ahmed Ali Pasha, a i ka lindur në Kavala, ka jetuar në Stamboll, ka shkuar në Kairo, dhe pastaj e ndroi historinë e Egjiptit, jo vetëm të Egjiptit, po historinë e botës arabe, ishte shqiptar.
Në qofë se kufizoni historinë shqiptare vetëm në geografi, nuk mund ta kuptoni atë. Dhe ai ishte shkolluar në Stamboll si pushtetas, pra ky ishte fati, ose Shemseddin Sami. Një studios shumë i madh, njëri nga filologët e parë, jo vetëm për shkak se ai shkroi abetarën e parë turke në histori, apo fjalorin, po përshkak se përkthimet e tia nga frëngjishtja në turqishte edhe në shqip, ai ishte studios shumë i madh, ishte nga Janina, dhe jetoj në Stamboll, shkoj në Dibi, në Rodos, por ishte studios shqiptar që shkroj në fjalorin e parë turk. Si mund të ndash ai karakter kosmopolitan që kryon studios të mdhej, që dhe shtetas të mdhej, apo Muhammed Akifi në shumë familje, duke përshirë familje time, djali motresime që vëtë Muhammed Akifi, sepse është këtë respektit të kombit turk, dhe ai shkroj atë himnin kombëtar, po ishte më origjinë shqiptare, askush në Turqi nuk mendon ta është që të jeton në pjetë ndërtes, nuk mendon se është shqiptar apo turk, është hero i madh i të gjithë popullit turk. Pse po jap këta shembuj? Sepse ekzistojnë dy mënyra për të qasur historisë, mund të kryosh përplasje, ose mund të kryosh konfrontime në basë e historisë, ose mund të kryosh një kuptim të njërë tjetit dhe bazat e përbashkët, një kuptim të përbashkët në basë e historisë. Dhe këtu në librin tim, qytetet dhe qytetrimet, ja përpjekur të tregoj se si qytetet kanë mobilizuar, kanë vënë në lëvizje historinë, se si kanë vepruar qytetet në histori, jo si objekt, por si subjekt. Pra ndaj në hyrje të, si sa kolegu im Hysen, Konja dhe Stamboll janë mësusit e mi. Mësus nuk do më thënë vetëm personaliteti, por mësusi vërtet është mjedisi ambienti, klima, dhe kjo klim të mëson dhe mund të kesh mësues të shkëlqyeshëm si personalitete, por klima, nëse klima nuk është e përshtatshme, nuk mund ta bësh. Dhe ndërgjegjja ime për Konje si mësues apo për Stambollin si mësues, kur do që shikoj Stambollin, unë mësoj diçka. Thua, sikur në mësim të një, për shembull, edhe kam përmendur edhe në këtë libër, po në çdo dasmë ku jam dëshmitar në Stamboll, veçanërisht në pjesën për te Bosforit, u them çifte, unë jam dëshmitar, me kërkojnë të mbaj një fjalim, u them që, kur u i drejtojmë, Stambolli them, kjo është qyteti dashurisë, si pas filozofisë së lashtë, pra të të menduarit, ekzistojnë katër burime të jetës, toka, uj, zjarri, dhe ajri, kuptohet. Dhe them, dashuria më një e këture esencave më kryesore është duke u krijuar në Stamboll. Bosfori është dashuria e ujit, tokës dhe ujit, disa kodra, është pastyrimi i dashurisë tokës dhe ajrit, dhe zjarri. Stamboll, kur shkoni atje, është ose në lindje ose në perëndim, dhe lindja dhe perëndimi i diellit është sikur zjarri, është si takim dhe si vallëzim me ajrin të tokë dhe ujin. Dhe u thosha, jo vetëm unë, por Stambolli është dëshmitari juaj dhe ju amëson dashurinë. Një si ujë dhe toka, si Bosfori, si grua e burë. Përhëni se ato shtatë kodrat, si martesa e ajrit dhe tokës, si burë e grua, si zjarri në përëndimi dhe në lindjen e djelit. Pra, kur shikoni një qytetë,
qytet të vërtet, ai ju mëson. Prandaj, si ministri i punëve të jashtme, kur erdha në Prizren për të hapur një fondacion të rinisë, thash në fjalimin tim hyres, thash që në vendet tjera, ne hapim të qendra kulturore për të për të mësuar kombet kiramike, për të mësuar kulturën tonë turke, për shumë kulturën tonë, ta zemë në qofë se është kjo në Tunis, ose në Tajikistan, apo në Madagaskar. Ne për në Prizren, jemi këtu, ju për të mësuar kulturën tonë, po për të mësuar kulturën tonë, sepse Prizreni është vendi më e mirë për të mësuar kulturën tonë, kulturën turke. Dhe nuk ju të shokur fardalimi, për muarë si mosfore, lume, ose bjeshkët për rrët, janë si shtatë kondrat, dhe ajti qëtete, nuk me kujtojtë prejma për e të parë me gruantime, ecëm në rrugët e Gjakovës, nuk mund të haroj. Pa pritmas, dëgjuam një këngë, një ilahi të bukur në turqisht, U befasuam, shkuam, ishte një teqe vogel e Bektashi dhe aty kur recitonin këngë turke. Ne hymë duke supozuar se dinë turqisht sepse po këndonin në turqisht. Pa pritshme se kuptuam se ata nuk dinë në turqisht, vetëm se ato këngë dinin në turqisht, po bukur. That country, that city, Prizren for the Accords, and Christian, once you walk in life, it teaches you. Thjesht përpiqu ta ndjesh atë qytet, kudo që shkoj, jo vetëm në Ballkan, në qytetet ku jam si në Konjë. Dhe do të flasë pastaj se cili është në gjashmëri jam Liskonjës, e Prishtinës, e Prizrenit, apo Shkupit, edhe Sarajevës. Po, edhe kur shkoj në qytetet të largë ta, largë nga klima jonë gjeografike, edhe atëherë përpiqen të bëjtë një të njëtën që të ecë natën, thjesht për ta zbuluar shpirtin, si ka të mandu. Një trashëgimi shumë e thellë e sofistikuar qytetruese, kur përpiqesh ta nuhasësh atë shpirtin, është shpirtin njerëzor, është budist, po është njerëzor në thelb. Dhe duhet t'i kuptojmë të gjitha këto shpirtra të qyteteve, atëherë do t'jemi vend paqeje. Mirë po, kur mendojmë se si për shembull kuptimi i disa rrethëve në botën muslimane që ekziston një farë përplasje të njëdhësh, apo si një neonazistët në Evropë se ekziston një përplasje përhershme me disë linjës e përëndimit apo të tjerve, atëherë bota dhe qytetit nuk të tjenë vend ku duam të jetojmë. E mërënësirë se si të mësojmë të jetojmë së bashku. Pra ndaj, vendosat a shkruaj të liber, në fakt ishte pjesë një liber më të madhë, pra atë se si duhet të qasim e historisë, pra metodologjisë historike, ishte një kapitull për qytetet, e më duke kasë tërhese dhe vendosat a bëja liber të veçantë, dhe u përpoqë atë a kuptoj, se si qytetet janë stacionet të rjedhës historike, qendra dhe stacionet. Pra 20 vjetësh shkrova një artikull të shkurtër dhe e quajta këtë si qytetet pivotale dhe jam plotësisht, si që tha miku im Hysen Matoshi, si që përmendi, unë nuk pranoj ndalime kategorike të qasjes Weberit mbi atë qytetet orientale apo oksidentale. Jo, qyteti është qytet. Mos përpiqni të ndani qytetin. Unë përpiqem të përkufizoj këtë qytetet pivotale, duke i përshkruar ato, duke pasqyruar ndarjen e kohës. Për shembull, kur themi lufta e ftohtë, ç'është ajo? Pasurimi më i mirë i luftës e ftohtë, perdja e hekurt është lindje, pra, është qytet. Tragedia e Stalingradit ishte simboli luftës të tipotrore, apo Sarajeva
në luftën e Bosnjës. Pra, pivotal, në qëse kuptoni pivotali, pra, fati i qyteteve pivotali, mund të kuptoni edhe fatin e njerëzimit, kur... Define new category. Pasë e më përfisim të për kufizoj kategorit e reja të qyteteve dhe nuk kam përmendur qytete orientale, përëndimore, kristiane, të kishtira po muslimane, sepse nuk ka të tjela në histori. Prandaj është shumë interesante dhe dua ta përmend një lloj anekdote, pasaj do flas për kategorizimin e qyteteve. Në vitin 2006, isha ftuar nga Vatikani në një konferencë dhe kam qenë krye këshilltar në Venedik. Aty ishte një kritik, ose bëj kritik e historisë sonë për të kaluarën tonë dhe veçanërisht ishte një lloj qasje turko-skeptike ose islamo-skeptike. Nuk pas parasysh, e duke thënë se vetëm vendet përëndimore janë tolerante të krishterat, janë kurse ato islami jo. Pra është një paradigmë themelor, bazik. Për dy ditë i dëgjova fjalimet dhe pastaj më kërkuan që të përgjigjesha për çështjet e turko-armene, për Çiprën, për shumë çështje të ndryshme. Ndoshta arënësishme për reflektim i qasjes Huntington, duke përjashtuar muslimanët, duke i cilësuar si barbarë, ndoshta se përdorën fjallën barbarë, por duke krijuar këto paragjykime. Dhe ju mund të bani ligjërata me orë të tërë, a mirë po bëra një lloj pjesë të rreptë në pjesën time, duke thënë se jemi të gjithë intelektual, të vim nga tradita e kulturat të ndryshme, dhe letë supozojmë se duham të shkojmë në një qytet shumë kulturor, ku ka kish, gjami dhe sinagog, njërën pranë tjetërës, nga Venediku, ku do tjetër? Në cilin qytet do të shkonit e ta vizitonit këtë paraqitje? A do tjetë Istanbuli, apo Londra, Damasku, apo Vjena, Marakeshi, apo Roma? Pra cili qytet i ka të trijat në një obor? Ku karakteri shumë kulturor dhe shumë fetar ndodhet në qendër, në zemër të një qytetit që i ka mbijetuar shekujve? Unë i thash atyre se gjitha qytetet shumë kulturore ndodhen në Adriatik, veçanërisht në Stamboll, dhe ju ftoj të vini në Stamboll dhe do t'ju tregoj, ose do t'ju shëtis në për vjetra rrugë ku këto lloje të ndryshme të monumenteve janë pranë njëra tjetrës. E në Rom jo, veçanërisht jo në Venedik, dhe ata u trëndetën për shkak se Venediku është qyteti i parë ku u paraqit getoja jezuite. Ata s'kan lejuar të tjere të jetojnë pranë tyre, derisa jezuitët erdhën në Istanbul, në Selanik, në Shkop, Sarajevo, pasi ishin masakruar në Spanjë nga otomanët, osmanët. Pra ka disa paraqitje dhe befasisht u thash, a mund të më tregoni një qytet ku në Evropë ku mund të vizitoni një qendër shumë kulturore të identitetit të ndryshme fetare, pa më tregoni vetëm një qytet. Një prej tyre u ngrit me njerë dhe tha Sarajevo. Thash po, Sarajevo, sepse ishte ndërtuar nga kultura jonë. Unë nuk po përpiqem ta minoj ose nënvlerësoj kulturën evropiane. Kjo është një kulturë e tolerancës, veçanërisht e tolerancës fetare pas konfrontimeve të gjata, luftrave të sekteve ekstremra dhe liria të menduarit. Ne nuk e nënvlerësojmë asë një kulturë, por edhe këto të tjerat nuk duhet në vlerësuar tonët. Më rëndësi është se kultura e qytetit s'mund këtë jetë të mirëfill të qytetit nëse nuk ka kozmopolitanizëm në të.
Civilizimin në këtë kuptim bazohet në shumë lëshmërin organike me jo uniformitetin mekanik. Unë të kësha dashur dhe zakonisht ju do të ndjeni as pak shijen e pasurisë kulturore kur shkoni në llojet e vjetra sovjetike të qyteteve, sepse aty gjithçka është e njëjtë, por kur shkoni në qytetet indiane, budiste, muslimane, si kineze, shihni që ka një dallim organik të kulturës. Në pas të kësaj, kur kam ligjeruar ose folja për qytetet, jam përpjekur që të shtjelloj një kornizë të re pa për dallimin mes kulturave të ndryshme. Dhe i kam klasifikuar qytetet në 7 kategori themelore. Të parët janë qytetet që e kanë ndërtuar civilizimin, qytetet të cilat e kanë krijuar civilizimin ose civilizimet. Në këtë kategori kemi Pataliputra ose një qytet të vjetër indian, Romën, Athinën dhe Medinën. Pra në gjeografi, lokacione ndryshme gjeografike, por këto qytete janë qytetet të cilat e kanë identifikuar civilizimet e ndryshme. Civilizimin romak, për shkak të Romës. Më së pari u krijua qyteti i Romës dhe pastaj u zhvillua identiteti romak. Pastaj Medina është vendi i parë ku paraqitet civilizimi islamik. Edhe emërtimi në gjuhën turke Medeniyet buron ose rrjedh nga Medina, nga vetë qyteti Medinës. Nëse s'do të kishte një identitet të tillë kulturor në Medinë, ata s'do të brengoseshin për transformimin e Damaskut ose Stambollit. Të gjitha rrugët qojnë në Romë. Nën kupton se të gjitha qytetet në perandorinë romake kanë mundur të arrinë në Romë, ose të shkojnë në Romë. Kategoria e dytë janë qytetet të cilat janë ndërtuar ose themeluar nga ndonjë civilizim i caktuar. Për shembull, Bagdati është shembulli më i mirë i kësaj. Bagdati s'ka ekzistuar ose s'ka pasur qytet me emrin Bagdad deri Rashidi dhe të tjerët vendosin që ta kenë një qendër aty, e cila u bë qendër e gjitha kulturave. Pra ishte krijuar qytet me vendim dhe njësoj, si kështu Londra ose Parisi. Ndoshta edhe një shembull më tipik është New York. New York si një qytet i ri. Nga një herë them, për të krahasuar, në Turqi kemi një qytet që quhet Nevşehir, New York, ose qytet i ri. Unë them, Nevşehiri ynë është i vogël, por Kapadosia është mira vjetë më vjetër se New Yorku. Por New Yorku ishte para parë si një qytet modern, mekanik, tipik, funksional. Pra një simbol. Kategoria e tret, pra kategoria e tret janë qytetet cilat janë transferuar prej një vendi në një vend tjetër, ose do i kisha quajtur qytetet të transplantuara, që janë paraqitur në një vend të caktuar dhe janë transferuar pastaj diku tjetër. Dhe një prej shembujve janë qytetet e Aleksandrisë, të Aleksandrit Madh nga Ballkani. Kudo që ai ka shkuar, ka ndërtuar një qytet. Disa pra si stacione të rendit politik e ekonomik. Në Turqi kemi Skënderun, Aleksandria në Egjipt dhe Kandaharin i Afganistanit ishte emërtuar si pas tij. Një korridor rrip i rrugës së Mendafshit. Këto qytete u bën pastaj qendra të ndërveprimeve kulturore. Biblioteka më e madhe kohës antike ka qenë në Aleksandri, në Egjipt. Dhe ajo u bë qendra e civilizimit grek, egjiptas, mesopotami dhe
të gjitha ato të përzijëra, duke krijuar disa sinteza të reja. Një shembull tjetër i kësaj është nga historia jonë qytetet Selçuke Otomane. Nëse shkoni në Buhara, ta zëm, Buhara, Semerkant, nga ku kanë ardhur Turqit, të janë përzirë në Anadolu me përandorinë nërmake dhe kanë krijuar ose ndërtuar Konjan. Sa herë që shkojnë në Buhara, e ndjeja aromën e Konjas, një kulturë në gjashme qytetit, ose Semerkanti për shembull. Njëjtën gjë mund, ose dalim mund të gjeni ndërmjet Konjës dhe Shkupit, ose Bursës dhe Sarajevës. Nëse shkoni në Bursa, Plovdiv, dhe nëse merë një fotografi të shekullit të kaluar, është shumë shtirë që t'i dalani. Këto janë kultura të qyteteve, nuk janë qytete turke, ose qytete anadolake, por këto janë jeta e qyteteve të gjitha kombeve në atë proces të caktuar historik. Skopje, Shkupi ose Sarajeva nuk kanë qenë thjesht qytete turke ose qytete shqiptare ose bosnjake, muslimane apo të krishtera. Formimi historik i ka krijuar këto qytete. Prandaj është me interes ose interesant Mehmet Akifi, që ka jetuar në qytetet e Ballkanit, ka shkuar në Istanbul gjatë luftës së çlirimit të Turqisë, shkoi në Ankara dhe pastaj në Kairo. Ai nuk u ndje i huaj në asnjë prej këtyre qyteteve. Sa herë që viu në Prishtinë, për qenë i sinqert, kurdo që kam ardhur nga Perëndimi ose Atlantiku, pra sa herë që vi në Ballkan, ndjehem si në shtëpi, duke mos pritur të shkoj në Turqi, sepse mund ta ndjeni këtë. Kur ecni rrugës, ndjeni ngjashmërinë. Kjo është kategoria e tretë, diçka e ngjashme me këtë. Qytetet kolonialiste të shekullit 19. Keni parasysh Singapurin, Hong Kongun, Bombajin. Mund të shihni shumë ngjashmëri, sepse edhe këto janë qytete të transplantuara nga një vend në një vend tjetër, duke u përpjekur që të bashkëdyzohen ose shkrihen me kulturat lokale, në të njëjtën kohë duke bërë një ndarje dhe duke qenë të veçanta në qendrat e tyre. Kategoria 4 janë qytetet të cilat ishin shkathruar nga civilizimet nga njëherë, nga ekspansioni i civilizimit që ka krijuar qytetet të reja duke shkatruar të vjetrat. Për shembull, kur Arianët arritën në Indi, Mohenjo-daro dhe Harappa, nga civilizimet gravidiane, qendrat e caktuara ishin shkatruar nga Arianët, ndërsa u paraqitën qytetet e reja Ariane, ose Aleksandri i Madh, Leka i Madh, edhe ai ndërton të qytetet e reja, por ai po thuhet tërsisht e shkatroi Persepolisin. Për shekuj me radhë, nuk është njohur kjo qendër e Persepolisit. Kur Mogos erdhe, e shkatroi Otrarin, ku ka jetuar Farabi. Gjatë këtyre ndryshimeve historike, nga njëherë qytetet janë shkatruar. Kategoria 5, qytetet e zbrasta, ose fantazm, qytetet të cilat kanë qenë qendra e ndodhive të caktuara, do njëherë, pas një kohë, kanë humbur rëndësin e tyre. Kjo është shfrytëzuar nga një historian i rëndësishëm, Forsaloniki. Kordova, për shembull. Nëse shkoni në Kordova tani në Spanjë, është jo i parëndësishëm, i rëndësishëm, por jo nuk ka ndonjë jetë aktive qytetare, por në shekullin e 13 ose në shekullin e 12,
kur Ibn Risht, muslimanët, jezuitët, qifutët, të krishterët kanë jetuar aty dhe gjitha formë, gjitha llojet e formacioneve janë paraqitur nga kultura andaluziane. Atëherë Cordoba ka qenë ndryshe, ka qenë qendra e ndërveprimit intelektual, kurse Cordoba tani është një vend që ja vlen ta vizitoni për anën historike. Selaniku dhe disa qytete tjera balkanike kanë humbur rëndësinë e tyre gjatë konfrontimeve nacionaliste. Në Selanik, në shekullin e 19, jeta ka qenë shumë më dinamike. Muslimanët, qifutët, të krishterët, shqiptarët, bulgarët, grekët, pra ka pas një jetë gjallë qytetare. Mirë po, unë nuk jam këtu dhe ju lusë që të mos më keqë kuptoni kur them nacionalist në plasë për teritorin, për e njëta që ka ndodhë edhe me Edirnen ose Adrianopolis, që dikur ka qenë kryeqyteti i Otomanëve. Ka humbur rëndësinë, ka është bërë si Selaniku. Tani është një qytet në kufi, jo shumë me rëndësi, sepse si Selaniku ashtu dhe Edirne kanë humbur rëndësinë e tyre. Selaniku ka qenë rëndësishëm pasi ka ekzistuar porti, prej nga është shkuar drejt detit Baltik. Edirnea ka qenë hyrje për në Balkan, kurse tani Edirne është pika më e largët e Republikës Turke, ose Selaniku gjithashtu është pika e fundit e Greqisë. Qytetet mund të zvogljohet historia rëndësia atyre. Kategoria 6 janë qytetet të cilat ndodhen në ndonjë zonë geoekonomike ose geopolitike. Ato janë të ndërlidhura, kanë nevoj për njëra tjetër për qenë me ndikim. Si sot, për shembull, fatkesisht është bërë një zonë kritike e zonës, e krizës val, Mosuli, Mardini, Urfa dhe Halepi, Beiruti dhe Damasku. Ato kanë qenë të lidhura mes vete dhe pastaj ka qenë ky korridor mes Mesopotamis dhe Levantit e që ishte ndarë ose ndërprerë ndërmjet Turqis, Siris, Irakut dhe Libanit. Dhe lidhjet natyrore ishin këputur. Halepi ishte një qytet shumë i rëndësishëm gjatë kohës së rrugës së Mendafshit, dhe shumë turq nga Gaziantepe, Karamanashiras, kanë qenë pjesë e Halepit, pra pjesë e këtij korridori. Ajo ka humbur peshën ose rëndësinë për shkak se kjo zonë gjeoekonomike nuk është funksionale më, ose në Marrakesh, në Fez, Marrakesh Timbuktu. Timbuktu është në rajonin në Saharian, por ishte një korridor i cili kishte bërë dikur ato qytete shumë të gjalla. Kategoria fundit e shtata janë qytetet të cilat janë transformuar nga vetë civilizimet dhe e kanë transformuar vetë civilizimin. To janë qytete që janë objekt dhe subjekt i historisë. Janë transformuar nga civilizimet, por në të njëjtën kohë edhe qyteti e ka transformuar civilizimin. Pra një transformimi dyanshëm. Këtu një shembull tipik është Jerusalemi, Kairoja dhe Stambolli. Jerusalemi është një historie shkurt e historisë vjetër njerëzore. Nëse e kuptoni Jerusalemin e kuptoni një pjesë të madhe të historisë, por fatkeqësisht sot është i ndarë. Veçanërisht për shkak të represionit të madh të karakterit shumë kulturor të Jerusalemit, e cila është e rrezikuar. Është interesante që gjatë periudhës osmane, qelësat e kishës e madhe të krishterë ishin dhe një familje muslimane për shkak të konfliktit me sekteve të ndryshme të krishtera. Dhe
në rënojat e lashtat e Jerusalimit, ishte shkruar La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, po në vend të kësaj ishte përmendur Ibrahimi, jo Muhammedi. Pra, respekt për Ibrahimin, që është babai i të gjithë muslimanëve, qifutëve dhe të krishterëve, pra aty ishte shkruar Ibrahimi, jo Muhammedi. Jerusalemi, që nga themelimi i tij deri sot, ka qenë gjithmonë qendra e historisë njerëzore, ka transformuar civilizimet dhe është transformuar nga civilizimet. Edhe Kairo është një shembull tjetër i mirë. Unë kam jetuar në Kairo 3-4 muaj. Dhe Kairo, ja, është si një qendër tërheqjeje. Tërheq civilizime tjera, por gjithashtu i transformon ato civilizime. Shpesoj që nuk po ju marrë shumë ko, por së shpejti do të ambyllë paraqitjen time. Kur kam qenë ministër i punëve të jashtme, unë isha emruar si ministër i punëve të jashtme, sekretari përgjithshëm i Republikës Arabe të Egjiptit, ka qenë një kolegë imi dhe kam shkuar në Egjipt për një vizitë bilaterale dhe kur shkoni, fatkesisht duke qenë ministër turk është mjaftë sfiduese kjo punë, ata më kanë kërkuar që të shkruaj një artikull për Al-Ahramin, unë e shkrua dhe i dërgova një porosi i ambasadorit tonë duke thënë, ju lutëm ftoj të gjithë intelektualit arab, veçanërisht ata që janë kritik të Turqisë dhe historisë të Turqisë, ftojnë ata, nacionalistët arab, sepse duat bashkëbisedoj me ta. Ata i ftuan të gjithë qarqet nacionaliste arabe, dhe një ditë më përpara, Al-Ahram e publikoj artikullin tim. Në artikullin tim e kam përmendur disa herë ose në disa vende se vitin 1517 kur Osmanët e pushtuan Egjiptin ishte një pikëthese në histori dhe fillim i ri i marrëdhënieve ndërmjet Turqisë dhe Egjiptit. Pra një fjali pak a shumë e kësaj natyre, por ishte shumë interesant. Unë mbajta një fjalim dhe pastaj hapa debat për pyetje, ata më bën pyetje, disa pyetje për çështje të ndryshme, të vështira dhe pastaj bëm një program të drejtë për drejtë televiziv me mua pas takimit. Personi që më bën të pyetjet, moderatori, ishte një nacionalisht i mirë njohur Egjiptes, edhe më thotë, zoti ministri, jeni mjaft i guximshëm, vini në Egjipt, shkruani një artikull dhe përmendni vitin 1517. 1517 ishte viti invadimi ton, imperializmi Osman, invadimi Osman në Egjipt, dhe si mund shkruani një artikull duke përmendur vitin 1517. Unë busqesha dhe i thash, nëse 1517 është invadimi dhe përfundimi historisë egjiptiane, atër s'ka histori në Egjipt. Dhe thotë, si, e fasohet me këtë, i thëmë, mirë, vendi më i mirë që më pëlqen në Kairo, është Khan Halili. Ndoshta ju kujtohet libri Edward Saidit për orientalizmin, pa që e parë e përmen këtë Khan Halilin, nga Kairo janë. Dhe ju thëmë, nëse nuk ju pëlqen historia Osmane, si invazion që ju e thoni, atër shkatrajni gjitha këto objektet Osmane. Para Osmanve, kush ishte këtu në Egjipt? Ishin memlukët. A janë ata Egjiptas? Jo. Ata kanë ardhur nga Kaukazi. Edhe më rityre nuk është Egjiptian, pra shkatrajni edhe ato objektet e memlukëve. Para memlukëve, kush ishte në Egjipt? Jubitet. Salahuddin Eyyubi. A ishte aje Egjiptas? Jo, ishte nga Mesopotamia. Dhe gjithë Ejubitët ishin nga Mesopotamia. Pra, shkatrojnë edhe monumentet e kohës e ti. Para kësaj, Fatimitët. Fatimitët nga emri tyre nuk janë Egjipt, janë. Shkatrojnë edhe dhe ata. Para këtaj, Tolinitët. Ura Tolinitët edhe ata janë me periardhje të Turqisë. Nuk janë Egjiptian. Para kësaj, Abbasitët.
Pra shkatrojnë edhe gjamin e tyre. Para Abbasitët janë Bizantinët. Bizantinët nuk janë Egjiptian. Shkatrojnë e gjitha monumentet Bizante. Pa atyre Romakët. Dhe shkatrojnë e gjitha monumentet Romake. Dhe harrojnë Kleopatrën. Në këtë rast ju thash kush do të mbetet, ose çka do të mbetet në Kairo është Kairoja juaj. Por Kairoja ime është të gjitha bashk. Kairo. Kairo është qytet i rëndësishëm, jo për shkak të terminologjisë moderne nacionaliste, por për shkak se i kanë ndryshuar civilizimet. Deri sa tolenitët të vinin në Kairo, ata ishin tolen, por kur erdhën në Kairo u bën Kairojan, edhe Ejubitët u bën Egjiptas, Osmanët u bën Egjiptas. Mehmet Ali Pasha u bë Egjiptas. Ai s'ka nevojë të jetë nga Egjipti për të jetuar në Kairo. Pra një kulturë e tillë, qyteti i cili është duke ndryshuar, pushtuesi bëhet i pushtuar. Dhe kjo është madhështia e Kairos. Nga njëherë, me që unë po flasë shumë sinqerisht këtu para jush, disa miq të mi shqiptarë kur përmendin imperializmin Osman, nuk duhet harrojnë se me të njëjtën logjik, Mehmet Ali Pasha dhe shqiptarët kanë mund të quhen imperialist në Egjipt. Por para tyre s'ka pas dallime mes Kavalës, Stambollit dhe Kairos. Ky është konteksti historik. Dhe njëherë kemi biseduar për librat e historisë për Turqinë. Kryetarët e Tunisit ishte në Turqi vitin e kaluar dhe në një fjalim po flisnim në të njëjtin panel bashkë me të dhe shikoni, njerëzit mendojnë se shteti Osman vjen nga imperializmi Osman, por në vendlinjen time është shtylla e tyre. Bo, më besoni, nga 1520 deri më tani, unë jam i vetmi kryeministër nga ky qytet, që vite nga ky qytet, prej vitit 1520 deri më tani. Pra ka 500 vite, unë jam i vetmi kryeministër që vjen nga ky qytet. Dhe kam thënë, para 100 viteve, Hajreddin Pasha Tunuzi, një mendimtar i madh dhe reformues i madh, ka qenë kryeministër Sadrazam i Osmanëve. Ai ka qenë vezir i lartë ose kryeministër i Turqisë dhe ka qenë nga Tunizia, s'ka ditur fare turqisht. Tani, po ashtu dua të them se gjithë ata që përpiqen të diferencojnë historinë tonë të përbashkët, atëherë përpiqen të krijojnë konfrontime. Nga vitit 1520 deri më tani jam i vetmi kryeministër që vjen nga Konja. Por nuk e di se sa kryeministra shqiptar kanë qenë aty. S'mund pas kyle ti numrojnë. Duke që nga Konja, nuk jam gjelos. Ne të këshim pas dëshirë të shojmë edhe shqiptarë të tjerë, kryeministra në Turqi. Dhe më besoni se këtë kam qenë kryeministër, ndërë e është dëshmitari i mirë i kësaj, nuk kam bërë dallim mes fatit të shqiptarëve dhe fatit të turqëve. Nëse jeni të kënaqur këtu, atëherë në rregull. Nëse jo, atëherë mos harroni kush erdhi të ndihmoj juve gjatë luftës në Kosovë. Pra është një raport, një lidhje prej zemre. Ne nuk mund ta keqpërdorim ose shfrytëzojmë Kosovën. Nuk është krahasimi ky. Por në atë kohë kam qenë në universitet dhe zemra ime, familja ime, të gjithë ne e kemi ditur. Në çdo e kemi ditur për çdo front gjatë luftave balkanike në Bosnë ose në Kosovë.
Por kjo nuk do të thotë se ne kemi qenë anti-serb, anti-grek ose të tjilë, por tani na duhet një Balkan i ri, ku gjitha kombet jetojnë bashk, krah për krah, duke respektuar territoret, duke respektuar njëri tjetrin. Dhe në të njëjtë kohë, nëse jemi bashk, rajoni e Balkanit të gjithë bashk, është një pjesë e vogël e Evropës, jo, shumë e madhe. Nëse s'mund të ndajmë bashkë këtë gjeografi të vogël, ajo nuk do t'jetë qendra e knaqësisë ose prosperitetit. Nëse bashkohemi me zvete, nëse punojmë bashkë, Prishtina, them, Prishtina është Shkopi, do t'jetë qendra e ndodhive në Balkan, pse, sepse nga Danubi, deri në detin Egje, nga deti Zi për në Adriatik, ose Adriatik, qendra është dikun mes Prishtinës e Shkupit, pra qendra. Pra të gjithë do të gjenë të prosperuar, paharuar edhe shembullin e fundit të qyteteve transformuese, si Stambolli, nga përëndëria Romake, përëndëria Bizantine, Konstantinopoli pagan, e pas Konstantinopoli të bëhe i krishter, pas taj musliman, por gjithmonë imun. Mërëci është se si të ruajmë këtë frymë njërzore të qyteteve. Edhe njerë, jam shumë krenar dhe inderuar që ndodhëm këtu, veçanërisht gjatë vjetën vjetorit të Kosovës, të pavarësisë e Kosovës, dhe Kosova do tjetë të pavarër përgjithmonë, si që kam thënë në fillim, dhe Turqit, Turqia, vëzrit e motrit tuaj, 80 milion, pa dallim, janë me ju. Jam këtu që të cilë përshëndetje dhe urimet më të mira për ju, për rrëtë Kosova, për gjithmonë, faleminderit. I falenderojmë të nderuarit profesor, tani e ftoj zoti profesor doktor Hysen Matoshin që të ndanë një dhurat me zoti profesor doktor Ahmet Davutoglut në emër të Institutit Albanologjik të Prishtinës dhe në emër të shtëpisë botuese Logos A, në shenjë falenderimi dhe një përkujtim për këtë ditë të veçantë. I falenderojmë gjithashtu edhe të nderuarit profesor doktor Ahmet Davutoglu, i cili sot na nderoi me prezencën e tyre të çmuar. Të nderuar të pranishëm, këtu e mbarojmë këtë eveniment të promovimit të librit. I falenderojmë të gjithve për pjesëmarrjen e juaj të çmuar dhe miru pafshim.